Përshëndetje miqtë të Kosheres për të gjithë ju që me zi po i prisnit lajmet tona, nga unë Valdete Spilleja me lajmet nga Shqipëria. Përshëndetje dhe nga unë Lireta Veriu, po ju njoftoj me të rejat nga Kosova. Ditën e flamurit Edi, Meta dhe Leli as nuk i bën like, as nuk i bën share njëri tjetrit. E vetme që i bëri tag Edit ishte Nikola. Skuqet ndërtesa më e lartë në Dubai nga flamuri ynë. Kjo për gjitha komentet dhe like-et e shumta që kanë ardhur nga shqiptarët me daljen e Fifit nga Big Brother VIP. Ministri i Arsimit me rastin e festave të 28 nëntorit shkoi në një shkollë dhe pasi u bëri pyetje nxënësës se çfarë ju kujton data 28 nëntor, ata kthyen përgjigjen: "Më falni, por është dita e ngrënies së tortës në Pallatin e Kulturës." Vjosa Osmani priti në takim homologun e saj sloven, zotin Pahor. Ajo ja dha vetëm mbryllin dhe i tha se ti ja ke dhënë këtë dorë më parë Vučićit, prandaj nuk ta zgjas dorën. Mira shqiptar në Gjermani dolën në përrrugët e Gjermanisë për të festuar ikën e Gjermanit të fundit nga Shqipëria. Rihapet kinemaja në Gjakov pas 30 vjetësh. Në hapje ishte një dyndje madhe njerëzish, kjo sepse ishte hyrja pa pages. Ta shofim se qa do të bëj njerëzit kur të bëhet hyrja me pages. Alfred Cako deklaron se dimri si vjetëshëm do të zjas 10 vjetë. Në Gjakov, edhe pse po i marrin 3 vaksinat, nuk po shkojnë në lokale. Kjo sepse nuk dëshirojnë t'i harxojnë lekët. Ilirë Beqa tha se nuk kam për t'i harruar kur fjalet që më tha Edi Rama. Nuk ka hajdut 2 metra. Dhe në fund flasim pak për sportin. Hapet kampionati i waterpoolit në Shqipëri, në ndeshjen Përmet dhe Labëri, për çuditë të gjithë shqiptarëve kjo ndeshje luhet në këmbë. Kto ishin lajmet e Kosheres nga unë Valdete Spilleja. Mirupafshim edhe shikim të këndshëm me Kosheren. Edhe editorialin e Kosovës e mbyllim këtu. Për storie të tjera e shohim në vazhdim. Puç puç.